zoti Pango, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mjekrën, po je pastore, ke detyrim apo e mban vetë? Jo, jo, që kur ishte parada shqiptare vjetë, vendosa do përiroj në Skënderbeu si vjetë në New York, edhe prandaj kam lënë mjekrën. E ke lënë mjekrën për paradën? Po. Po këtë vit nuk do e bëjnë në Sixth Avenue, dëgjova që do ta bëjnë në Bronx. E ke edhe atë? Kujtohet shofari. Bjeri njerë fort. Bjerit, lutem. Maruaj mua atë kur të vinë për paradën. Po unë i rash kur erdhe në New York. Po po, kur erdhe në New York, po ruaj për paradën ardhshme. E kam edhe, po, kam dhe, edhe video ta gjej po të duash tani, në fund. Po. Pango, sa vi... E kam dhe po bëj një uniform të Skënderbeut tani, që do jetë e veçantë. Do ta shikosh në të dielën, të dielën do dalë në Bronx, si... Me, me uniform Skënderbeut? O, po e dizenjoj vetë, po e... Po e dizenjoj vetë. Sa, nga cila pjesë e Shqipërisë je njerë? Aja e mori i madh fare, Pango. O, e pas ke bërë identik si kopja e Vjenës. Po, është edhe me përmasat është identike. Edhe me përmasat identik. Do më thëni bje që ti ke trup në Skënderbeut, dersa të ri kapelja Skënderbeut. E kanë zmadhuar pak kokën, se e kishe të bërë. Pango, nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Unë jam nga Zagoria e Gjirokastrës. Nga Zagoria? A ish nga Shqepëri i kitakove ti? Nga i që kam takuar unë në Montevideo të Uruguajt. 80 vjeç ishte kur e takova në Montevideo. Kishte shitur gjithë jetën kokonat në rrugë dhe tha u bëra milioner me kokonatin rrugë. Kam fituar më shumë se ta me biznes. Kishte jetu në Argentinë, fakt dhe nga Argentina ishte transferuar në Montevideo. Dhe ai më tha një gjë të bukur. Gjithë jetën time tha vetëm dy shqiptar kam takuar tha në Montevideo. Nuk e pyeta më në cilat vite, në cilat kohë, se ai kishte jetuar në kohë tjetër. Pra je nga Zagoria, direkt nga Zagoria u shvendose në Amerikë apo patë në një stop? Jo, jetova në Tiranë, në kombinat, e kam shtëpinë akoma, vi zot 2 vjetë. Po ti që e ke kombinat, së thua nga Shqepri. Po, edhe? Po, pastaj, pasi isha pastor në Tiranë dhe kisha baptiste në Tiranë dhe kjendrë të sheshja virus temi, pastaj erdha këtu në New Jersey në vitin 2011, me gjithë familjen, po? Si misionar, filluam një kishë këtu. Aja u transferove si misionar aty? Po. Po, edhe? Edhe tani kemi një kishë shqiptare këtu, më para pandemis kishim dy takime, një në New York, një në New Jersey, dhe tani... Kishë anglikane? Jo, kishë baptiste. Baptiste në New Jersey? Po ka shqiptar baptist? Ka shumë apo, se që ka e di, po? Ka, është një union baptist në Tiran, ka disa kisha në disa vënde, ka misionar akoma që... Pango, vetëm do më thuash të vërtetën, të të pyës të vërtetën. Jam baptist vërtet, apo bëhen që të marri në indim nga kisha? Jo, kështë me da e dhe shqiptar gjithmonë, ku shikore një të huaj, thëshin, o, shiko, thani, ky e bën se e bën për interes, por edhe është e vërtet, shqiptarët nuk janë shpirtëror ose ne vetë nuk kemi shumë. E dipë se da them, se do të tregoj një historit shkurëtër. Në vidin 92 vija me traget nga Italia, në ato vitet e para, gjeda dy italian me një furgon, të cilët më thanë që ishin Bahai, të besimit Bahai, dhe ishin shumë të lumë, tërë më thanë Shqipria mund të shndrohet në vëndin e par Bahai në bot, sepse janë bërë gjithë Bahai, një pjesë afshatat ku shkojmë, dhe i pyeta dhe furgonin e këshin mendima ta. I pyeta ku janë, tha, në zonën e ndroqit, pezës, tha, janë Bahajt më të fort. Së më rezulton të mua se unë pezën e ndroqit i di musliman të mamë, po thashtë do shta kanë ndruar. Në basë sa kohë shmë qëlloj që i takova në Tiranë, mas një 2 vjetësh, ishin shumë të mërzitur, se këshin shkuar që përndan i ndimat për Bajram dhe këshin gjetur gjithë fshatin që po feston të Bajramin. Do më thënë ishin edhe këte ishin registruar në Bahaj, kapni në ndim, po ndërkohë rritet dhe veta i bënin. Pra ndaj të pyeta, janë batista mamë po jo? E kuptoj, pa tjetër, ata që deklarojnë fen besimin e tyre të Jezu Krishti, pa tjetër. Unë nga origina ime jam ortodoks, për shumë. Po ti ortodoks më origin, po. Nga origina, por kjo është qështja, kur temun ty, kur është Bahaj, por kur është ortodoks, apo katolik, nga e bëndalimin ti, kjo është qytja. Si është jeta në Amerikë, New Jersey? Po ne jetë shqiptarës bëjmë gjithmonë. Zdo me thënë jetë shqiptarës, ma përkuvizo pak jetë dhe shqiptarëve.
Po jeta e shqiptare është do hash atë që gatuan gruaja jote, do marrësh fëmijët, do shkosh në një të takosh shqiptar të tjerë, do komuniteti jonë shqiptar. Do bësh muhabet për politikë. Edhim valle dhe do qeshin amerikanët me ne, çfarë po bëhet kështu? Zieni për Ramën, për Berishën, për Metën, besoj si zakonisht. Si? Zieni për Ramën, për Berishën, për Metën. Shikojmë opinionin, bijem dakord me ju, bijem dakord nga një herë, kuptone? A kthehesh shpesh në Shqipëri? Unë vit çdo 2 vjet, po tani po vit çdo vit për shkak të procesit kamp të përkthimit të Biblës. Unë drejtoj një të doja të pyesja. Ka marrë vesh ju jeni një projekt për përkthimin e Biblës. Çfarë do të thonë përkthimi i Biblës? Se ne e kemi Biblën. Kam përshtypjen është Evangjeli Meksit përkthimi i parë, në mos gaboj tani. Ka shumë përkthime. Jo, përkthimi i parë tash, përkthimi i parë. Përkthimi i parë i hetë më i hershëm. Po shkrivi se Grigor Gjirokastriti ka shumë përkthime të pjesshme dhe të plota në Shqip dhe të gjitha janë të vlefshme dhe kanë vlerën e tyre për kohën që janë bërë në gjuhën që janë. Pra ju po bëni një ripërkthim të Biblës, një përkthim të ri, po themi, të sjell në gjuhën e sotme. Po jo ripërkthim, po përkthim me një filozofi komplet ndryshe nga shumica e tyre. Çdo më thon përkthim me filozofi ndryshe. Po, për shembull, filozofia që përkthejmë neve zakonisht edhe ti kur përkthejmë ose kur të përkthejmë ty të dëgjojnë, ti flet, edhe kuptojnë çfarë po thua ti dhe me fjalët e tyre thonë çfarë the ti. Kupton, domethënë kjo është pak a shumë e thën thjesht një filozofi përkthimi që quhet mendim pas mendimi. Domethënë ti dëgjon, kupton dhe e përkthen me fjalët e tua. Po e përkthenin bashkëpunim me Kishën Batiste në Shqipëri. Po, filozofia e Biblës pro nuk është mendim pas mendimi, është fjalë për fjalë. Pa ky është ndryshimi që sjell projekti i ri i përkthimit Bibla pro. Do të thotë fjalë për fjalë nga origjinali. Dhe po do të jetë edhe origjinali i bashkangjitur aty, domethënë. Po, me kopjen e origjinalit dhe po ma trego pak se e paske. Unë do të bëj që ti të lexosh origjinalin për herë të parë, ndoshta live do jesh i vetmi. Ma manxhir çik mirë që të lexoj, se vetëm po ma nxorrën në ekranin brapa. Do lexosh një varg surprizë për ty, do të jetë vërtet surprizë. Lexoje. Ha. Një minutë, aty mbaje sa të kthjellohet. Një minutë që ta kthjelloj kamera, sepse nuk është, largohe pak, afrohe nga vetja. Afrohe nga vetja. Një minutë, se s'po, nuk është flu. Mandje, aty e hape, prit një minutë. Në fushqi, shenjash dhe qudirash. Mos e largo se se lezoj do të. E ke... Se është blëri, për nëjtë atë bëjmë... E bëm blër. Digjo, po kure keni gati përkthimin? Përkthimi i Besnikës së Re do jetë shumë shpejt gati në fund të vitit, po lexoj se është shumë interesant vetë. Jo, lexoj. Po pra po mbohet blur dhe s'kam si ta lexoj. Un vetëm të kisha ja, s'më lejon ajo, duhet ta mbash pak më larg ti që të kem mundësi ta lexoj. Ma lexo ti, ma lexo, bëni ma lexo ti. Çfarë thot vargu i parë? Jo, ky është vargu ku përmendet Shqipëria, prandaj po them, është një varg në Bibël. Çfarë thot? Në titull original ku përmendet Shqipëria dhe fjalë për fjalë do të thotë në fuqi shenjash dhe çuditërash, në fuqi të frymës së Perëndis, kështu që nga Jeruzalemi përreth e deri në Iliri kanë pas përmbushur Ungjillin e Krishtit. Përmendet Shqipëria në Bibël. Pa në Bibël në tekstin original është fjala Iliri, edhe kjo është një rëndë. Po se kisha dëgjuar ndonjëherë që Shqipëria përmendet në Bibël. Do të thonë Trojet shqiptare, se Iliria. Po, Iliria si shnjive e gjithë atëre, po. Iliria mbaron dhe në Trieste. Po, por ashtu quaj dhe ishte, është janë partan, janë Ilirë të bitjes. Adere, unë të uroj shumë sukses në përkthimin e Biblës, shpresoj të aqoni deri në fund, kam dhe dy pyetjeve, çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria? Po, më shumë më mungon... Atere kur trokisim të komëshit edhe të kërkonim farë kosi. E, farës kosi të mërë të keqen tani. Tani ka kos të gatshëm. Tani nuk e njëtë komëshiu, troke dhe komëshiu aty dhe del kines, di unë që atel. Atere tjep të farë kosi, qoje mishin të aji që kishte frigorifer, e shifje ndeshin të aji që kishte televizor me ngjyra, ishte tjetër. Po prapë është jetash më komunitare, akoma se sa në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pa, ne mundohemi të mbajmë atë lartë, nuk e dim që të bëjmë fëmijë tanë, por... A e mendon këthimin Shqipëri?
Un misionar jam, Zoti mund të më thrasë të vete në Turqi, nuk e di ku do vete, domethënë. Don ti je në dispozicion të Zotit. Po, patjetër, tani fokusi im kryesor është përkthimi i Biblës në shqip, sepse është një thesar i madh që do të jepet çdo njeri që do të di, sepse Oblendi është një çështje shumë e rëndësishme kur themi po të kishte kushtetuta e përkthyer në një anglisht dhe gjykatësit të merreshin me atë tekst. Tani Beni, Bibla thot vetë lexove nga Jeruzalemi deri në Iliri. Kështu që ty do të emrojnë Iliri tani do të thrasë Zoti më vonë që të vish. Para se sa të them faleminderit, ishte në lidhje dhe shumë suksese me Biblën. Dhe do rishihemi sërish kur ta keni mbaruar. Do t'i biesh një herë fort dhe një herë atë Ibrit me gjithë përkrenarin e Skënderbeut. Ja, a pra. Nga New Jersey, Beni Pango, nga New Jersey, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Beni, shumë faleminderit.